E pra të ndëruar në një kohë kur disiplina, përkushtimi dhe fryma ekipore përkërkohen gjithë e më tepër, tek të rinj klubi karates Forca po dëshmon se kampionët nuk lindin rastësisht. Ata formohen me punë të palodhshme, udhëheqje të drejtë dhe sigurisht zemër të madhe. Këtë e vërtetuan më së miri edhe në kampionatin e Maqedonisë për mosha 10 deri më 13 vjeç, ku sportistët e rinj të këtij klubi u kurorëzuan me medalje të arta, të argjenta dhe të bronzta. Një rezultat që flet shumë për energjinë që fëmijët sjellin në sport, por edhe për drejtimin që marrin sigurisht nga trajnimi dhe trajneri i tyre. Sot në studio kemi kënaqësinë të bisedojmë me trajnerin e këtij klubi të suksesshëm, zotëri Muharrem Imeri, si dhe me dy kampionet e klubit Ada Murtezani dhe Majlinda Imeri, që kanë fituar me medalja të arta në këtë kampionat. Mirëmëngjesi dhe faleminderit që ndat kohë dhe mundësi që të jeni pjesë të emisionit tonë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të flasim për suksese, është kënaqësi të kemi njerëz të cilët do të flasin për këtë sport i cili ka një disiplinë të madhe dhe ka një përkushtim kaq të madh. Zotëri Muharrem, çfarë ndjesi është të udhëheqësh një ekip kaq të suksesshëm të fëmijëve që jo vetëm stërviten, por edhe ngjiten në podium? Nga viti 2002, kur kemi formu klubin Forca, me të vërtet kemi pas synim që një ditë të ngjitemi në pedestal sa më të lartë, ku me të vërtet këto 24-5 vites që kemi si klub, ka ndodhur këtu shumë kampion të Maqedonisë, kampion ndërkombëtar, bashkëkombëtar dhe ato ballkanik dhe nivele më të larta. Besoj që është një ndjesi shumë e mirë dhe si për mua sikur trajner kam pas ëndër që ndoshta unë s'kam arritur atë sukses ta kem në këto aktivitetet të ndryshme dhe të mëdha, po besoj që kur i shoh sportistët e mi dhe nxënësit e mi që arrin sukses, besoj që jam krenar dhe bëhem shumë i lumtur dhe më hapen një motiv që unë të punoj edhe të vazhdoj pak më tutje dhe të kem një vullnet jashtëzakonisht shumë të madh. Besoj që suksesi këtyre është krenaria ime. Po, patjetër që është krenaria gjithmonë e mësuesit ai suksesi i nxënësit të vet. 20 garues dhe mbi 15 medalje. Si u përgatit ekipi për këtë kampionat dhe çfarë e bëri të veçantë këtë pjesëmarrje? Padyshim se puna e van vetën, kemi punu shumë, kemi qenë të përgatitur dhe besoj që të gjithë pjesëmarrësit që kanë marrë pjesë në kampionatin e Maqedonisë për moshat e reja dhe 13 vite, gjithë kanë marrë vizën dhe janë në reprezentacionin e Maqedonisë dhe gjithë ato kanë marrë vizën për me marrë pjesë në kampionatin ballkanik në Tivar, në Maltëzi që mbajt në fund të këtij muaji. Besoj që nxënësit kanë qenë të përgatitur dhe besoj që të ardhmen do të vazhdojnë kështu deri në kampionatin ballkanik, që besoj që edhe atje do të korrin sukses. Shpresojmë dhe gjithmonë jemi aty pas sukseseve të juaja. Ada, ti i more 2 medalje. Si u ndjeve kur dëgjove emrin tënd dhe kuptove që ke fituar medaljen e artë? Unë ndjena krenare dhe kam shumë përkrahje të madhe nga familja, nga treneri, nga klubi, shokët, shoqët. Është një ndjenjë aq e bukur që nuk mund ta shpjegoj. Të njëjtën ditë ti ke fituar 2 medalje të arta. Si arrite që ta menaxhosh dhe ta mbash përqendrimin në të 2 garat, sepse më duket që janë veç e veç, apo? Po. Nuk është lehtë të mbash titull në 2 disiplina, por me punë dhe përkushtim gjithçka arrihet. Arrihet, sigurisht. A ke ndonjë ushtrim ose teknikë të preferuar që të ndihmon më së shumti gjatë garës, që ndoshta të relakson dhe të bën që ti të fillosh pak garën tjetër ose lojën tjetër pak më me përkushtim? Normalisht para garës nxehem pak dhe për një teknikë të preferuar është ura mavashi. Nuk kemi mundësi, do të kisha thënë që ta demonstrojsh, ndoshta edhe video që qarkullojnë do ta shohim. Melisa, Majlinda, si ishte ndjesia të ndalesh si kampione me gjëra të rëndësishme, a e prisje ti këtë rezultat? Me punën e palodhshme dhe të gjithat përkushtim, e dija që do të dilja kampione, për shkak se kam ushtruar shumë, kisha përkrahje të jashtëzakonshme dhe në momentet që fitova luftrat, në momentet kur ndëgjova emrin tim që thirej për medaljen e vendit të parë,
ishte një ndjesi që nuk mund të përshkruhet, ishin emocionet të papërshkrueshme, po, e dija që do dilja kampione dhe është krenari shumë e madhe për mua që ta ruaj emrin e kampionës që për 3 herë radhase. Ti ke fituar në garën që ishte plus 50 kg. Çfarë sfida ke hasur gjatë garës dhe si përballove ato? Kishte sfida të jashtëzakonshme, por për gjithë sfidave, më së shumti të i kalon të ajo pak ajo stresi, pak ajo a do të fitoj, mirë po e dija që do të arria të fitoja për shkak të punës e ceka dhe pak më herë. Unë po të shoh 2 medalje këtu. Po. Në medaljen e arit, arrita ta fitoj në kategorinë plus 54 kg në disiplinën kumite, kurse medaljen e argjend arrita ta fitoj në kata ekipore. Interesante edhe kjo. Çfarë pëlqen më shumë te karateja si sport, lufta, përgatitja apo vetë kontrolli që e kërkon ky sport? Karateja njihet si në sportet më të mira për shkak të disiplinës së saj dhe gjëja që më ka pëlqyer më së shumti në karate ka qenë disiplina. Por dhe unë që mire më shumë të është disiplina e kumiteve dhe është më pjesë luftarake, cila më frymëzon më shumë që të mire me karate. Cili është frymëzimi juaj? Frymëzimi jot ndoshta të ndihmon dikush pak më tepër, është diçka më frymëzuese te ti për ta realizuar këtë stil, këtë Gjëja më frymëzuese është që pas të gjitha lodhjeve, pas të gjitha ushtririmeve, në fund arrit që të marrë medalje, të mbaj medalje në qafë, por nëse nuk do të ishte trajneri më Aremi Meri, cili e përshëndes shumë, nuk do të arrija që të kisha të gjithë këto medalje apo të gjithë këto suksese. Ata besoj që edhe për ty njëjtë. Edhe ti mendoj që ku e gjen atë kurajon që ti të sfidohesh, të sfidosh vetën ndoshta edhe më shumë për të marrë, edhe ty po ti shoh 3 medalje. Kam një medalje të arit në kategorinë minus 45, 12 vjeç dhe kata në disiplinën e katave dhe medaljen e argjend në kata ekipore. Zotëri Muharrem, në mesin e fituesve ka kampion që kanë marrë edhe nga 2 medalje të arta. Çfarë cilësi shfaqen ato që i dalluan ata në këtë kampionat? Sportin e karates ka 2 disiplina. Disiplinën kata, që demonstrojnë ato katat, dhe kumite ato në ndeshje. Ada merr pjesë në 2 disiplina, në kata dhe në kumite, nuk e ka të lehtë, është diçka bote tjetër, kisë stërvite tjetër është në disiplinën kata dhe në kumite për atë, dhe edhe ato që ka marrin pjesë në 2 disiplina, ato kanë ushtrime 2 fishta. Bëjnë një stërvitje, mbarojnë me kata dhe pastaj vazhdojnë në stërvitje në tjetër në lufta, kjo që Ada me vërtet ka pas vështirësi, ku me të vërtet në boni krenar atë ditë, në boni të lumë, dërse të ditë disiplinat të kampione edhe në kata dhe në komite, nuk është atë lehtë. Më dëshira me madhe kur është shpallë se në lufta kemi pas shumë kampiona, edhe në kata ashtu, por kur dalin në kata kampioni me të vërtet është në ndjesi shumë e veçantë dhe i përgëzoj këtë vullnet që e kanë dhe besoj që te klubi jon ka pas kampione edhe ballkanik edhe në kata dhe në komite dhe besoj që ndihmë edhe krenar kur vazhdojnë këto disciplinat kata se nuk duhet t'i lëshojmë. Kata shumë vështirë më ushtru dhe shumë rrallë edhe vështirë vjen edhe suksesi. Besoj se tek klub është traditë që çdo herë kemi kampion edhe në kata. Po. I nderuar, shpesh thuhet se tek fëmijët nuk trajtohet vetëm teknika, por edhe karakteri. Dhe si ushqeni ju me frymën e disiplinës tek ata? Besoj që te klubi jonë unë shumë jap rëndësi disiplinës. Kur ka disciplinë, besoj se edhe me punë suksese patjetër që të vjen. Unë jam i kënaqur se kanë edukat familjare, ku edhe janë të rregull në stërvitje, kanë disiplinë shumë të madhe dhe sporti jonë kërkon disiplinën shumë. Pa disiplinë dhe punë nuk mund të kesh sukses. Kështu që këto që kanë rritë këto suksese të mëdha këto vite, ku numërojmë mbi 100 medale çdo sportisti joni atje, edhe Ada dhe Melinda kanë suksese shumë. Kështu që në të ardhmen besoj që me punë, me përkushtim dhe me disiplinë, besoj që suksesi nuk do të mungon asnjëherë. Po, patjetër. Ada, çfarë ëndron ti për të ardhmen? A do ta doje të bësh kampione edhe në gara ndërkombëtare? Po, unë ëndroj për të ardhmen që të kem një medalje botërore që është pak rënd, po me punë arrihet gjithçka.
Besoj që e njëjta vlen edhe për ty, Majlinda. Po, nëse ëndrat e mia janë pra shumë të larta, mendoj që të kem medalje si nga ato europiane, botërore apo si dhe ato ballkanike. Shpresoj që me ato medalje të arrit të bëj krenar dhe të gjithë popullin tim, trajnerin, familjen. Përveç kësaj kam ëndër që nëse nuk vazhdoj si një kampione, të bën një trajnere e suksesshme. Po, dash Zoti dhe ne të kemi atëherë të flasim për sukseset e tua si trajnere. Majlinda, si të ndihmon ty karateja dhe jashtë garës, në shkollë, në sjellje apo në përditshmëri? Karateja e ceka dhe më herët ka disiplinë shumë të mirë dhe kjo më ka ndihmuar që të arri të mësoj më shumë për veten time, për karakterin tim, më ka shtyr që më shumë të kem më shumë edukat përveç asaj edukatës familjare, të kem më shumë respekt, nga që karateja fillon me respekt dhe mbaron me respekt, andaj karateja më ka ndihmuar shumë. Ada ty? Edhe mu më ka ndihmuar shumë, është një disiplina që madhe, edhe në shkollë të ndihmon shumë. Në përqëndrim, Po. në mësime, në atë se si të sillesh edhe me shoqet që ndoshta nuk i ke për qefi, mirë po fillon ashtu si shta edhe Majlinda me respekt dhe mbaron me respekt çdo stërvitje apo çdo lojë në karate. Zotëri Imiri, fëmijët e klubit Forca do të përfaqësojnë në vendin tonë edhe në garat ballkanike, ashtu siç e the në Tivar. Si po e përgatitni edhe për këtë garë të madhe? Po mbas kampionatit të Maqedonisë, vetëm ne e dim kush ka marrë vizën për me qenë antar i reprezentacionit të Maqedonisë dhe këto do përfaqësojnë në shtetin në kampionatin ballkanik në Tivar të Malit të Zi. Ne kemi filluar vetëm përgatitje ka 2 herë në ditë. Besoj që deri në fund të muajit do të jemi në përgatitje të sipër. Uroj nxënësit që të kenë shëndet dhe mos kenë lëndim të vogël, që të jemi sa më shumë përgatitur, që të jemi përgatitur kur të do marrim pjesë në kampionatin ballkanik. Nuk është vështirë, atë do marrim pjesë mbi 1000 garus prej 12 shteteve. Besoj që do të jetë një konkurrencë jashtëzakonisht shumë e madhe dhe shpresojmë që të arrijmë sukses. Ju me sa nxënës do ta përfaqësoni klubin tuaj, njëjtë me 20 garues? Apo shkon përgjigje pak më ndryshe? Jo, këto kanë marrë vizën para atje, tash presim nga prindërit. Ka ndonjë që besoj që nuk do të merr pjesë në atë kampionat. Besoj që këtë javë do e dim se me sa pjesëmarrës do të jemi si klub në kampionatin ballkanik. Po. Se përjetoni kur e shihni që këta fëmijë përfaqësojnë me dinjitet jo vetëm klubin, por edhe vendin, por edhe veten e tyre? Tash edhe më lartë është një ndjesi shumë e veçantë se unë mendoj se kur një talent, një nxënës pa më parasysh në sport, në art, në arsim, kur arritën në sukses, ai më përfaqëson edhe popullin. Besoj që kur ngjiten në pedestal nga ana ime është diçka që këto sportistë janë ambasador të vendit. Besoj që janë të ngritën shumë, po duhet një përkrahje dhe një respekt veçantë për të nxënësit që arrin suksese dhe duhet një motiv të motivojmë që të ecin përpara, mos të ngelin del kampion dhe arrin që të ngjitet të shkon në kampionatet ballkanike evropiane, që mos ketë mundësi të shkon atje, pas edhe fëmijët dëshpërojnë. Duhen ta kenë përkrahje të veçantë si nga prindërit, si nga populli, si nga institucionet, si nga shkollat, se këto me të vërtetë kohën e lirë, se llogaritën se fëmijë këto, kohën e lirë që duhen ta kenë si fëmijët e tjerë këto derdhen me tonelata djerës, derdhen për palestra ku ka 2 herë në ditë stërviten. Ati futet edhe shkolla në mes që kanë angazhime edhe në shkollë, edhe në sport, kështu që fëmijëria aktive janë shumë e ngarkume dhe janë për t'i respektuar dhe për t'i mbajtur. Falë Zotit që kemi shumë talenta, kemi një rini të shkëlqyeshme, vetëm duhet shumë një përkrahje të madhe që këtë rini të shpëtojmë që t'i shohim çdo lëmi, t'i shohim si më të mirët. Urojmë që edhe përkrahja shtetërore të jetë edhe një thirrje e juaj dhe e gjithë sportistëve që sigurisht një iniciativë e madhe kur shohim suksese, t'i përkrahim dhe t'ju qëndrojmë pas. Unë sinqerisht ju falenderoj që ndat kohë dhe shpresoj që pas pjesëmarrjes tuaj në Mal të Zi
të kemi shumë suksese, të kemi shumë medalje të arta dhe të kemë sërish të pjesë të emisionit tim. Ju falenderoj për ftesën, për këtë shtëpi shumë të madhe. Nga viti 2002, në gjithë kohën na kemi prezantuar sukseset tona. Ju falenderoj për ftesën dhe jemi shumë mirënjohës. Faleminderit edhe një herë.